جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. E falemderojmë të madhin Allah Gjelle Shanuhu e Gjelle Gjelalu. E përshëndesim Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wa sallam, familjen e ti të pastër, shokët e ti besnik, dhe gjithë besimtarët musliman të cilët i pasojnë dhe jetësojnë sunetet e ti deri në mbarim. Tema për cilën dhe të flasim sante është përmendja e Allahut Gjellëshanuhu, përmendja e Zotit. Është një adhurim i cili mund të kryhet në çdo kohë dhe në çdo gjendje. Mund të kryhet duke ecur. Adhurim i cili mund të kryhet duke punuar. Adhurim i cili mund të kryhet gjatë kohës kur je duke vëzitur veturën. Gjatë kohës kur je duke pushuar. Me një fjalë, ky adhurim kryhet në çdo gjendje që ti je. Mirë po, ky adhurim, përmendja Allahu Xhelleshanuhu, e ka një kusht. Kushti është që duhet të bëhet shpesh. Këtë e kuptojmë nga Kurani, i cili në çdo ajet që përmendet për kujtimi i Zotit, përfundon shpesh ose shumë. Allahu dhul xhelal në çdo ajet të cilët na porositet me përkujtua Allahun, përfundimi i tij vjen shpesh ose shumë. Allahu xhelleshanuhu thot në Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Pra ju më përmendni dhe më kujtoni mua me adhurim, unë ju kujtoj juve me shpërblim. Më falemderoni e mos më mohoni. Allahu dhul xhelal po i thret besimtarët me këtë citat të Kurani Kerimit, për kujtoni mu, përmendu mu, ju më kujtoni mu me adhurim, unë ju përmendi juve, unë ju kujtoj juve me çka? Me shpërblim, ju shpërblej juve për përmendjen që ju e bëni. Pastaj Allahu Xhelleshanuhu e Xhelaluhu në një ajet, në një citat tjetër të Kurani Kerimit, thët, Bismillahirrahmanirrahim, Ja ejuhel ledhina amanu dhkurullaha dhikran këthira, wa sebbihuhu bukratan wa asila. O ju që besuat, për kujtana Allahun Gjellëshanuhu sa ma shpesh. Për kujtana Allahun Gjellëshanuhu Gjellaruhu sa ma shpesh, madhërone ata, falemderone ata, adhurone ata në mëngjes e në mbramje. Vëzën të ndëruar musliman, nëse dëshirani të jeni të qetë, shpirtërisht, përmend në Allahun Xhelleshanuhu Xhelaluhu shumë. Dëgjoni çka thot Allahu dhul xhelal në Kur'an për ata të cilët e përmendin Allahun. Ata që besuan, zemrat e tyre qetësohen me përmendjen e Allahut. Pra ta dini se me të përmendurit e Allahut zemrat stabilizohen. Muhammedi alayhi salatu wa salam thot, shembulli ati që e përmend Zotin
dhe i ati që nuk e përmend Zotin është përsi i gjallë me të vdekurin. Ai i cili e përmend Allahun edhe ai i cili nuk e përmend Allahun është përsi i gjallë me të vdekurin. Dhe më thonë, ka njerëz që janë të gjallë, ecin bisi përfaqen e tokës, për nuk e përmendrin Allahun Xhelleshanu hu Xhelaluhu. Ata janë sikur njerëzit e vdekur. Ka njerëz që ecin bisi përfaqen e Allahut, bisi përfaqen e tokës, e përmendin Allahun. Në realitet, këta janë njerëzit e gjallë. Thotë Allahu Xhelleshanu hu Xhelaluhu, unë janë pranë në robit tim, kur ai me ndonë për mua. Veç na kur me ndojna për Allahun Xhelleshanu, kur i shikojmë qejtë, i shikojmë mirësit, bereqetet e Allahun Xhelleshanu, kodrat, fenomenet, dhe me ndojmë për Allahun Xhelleshanu e Xhelaluhu, ai është pranë neve. Pastaj Allahu Xhelleshanu Huaj Xhelaluhu thot: "Dhe un jam me ta, un jam me robin tem kur ai më përmend mua." Muhamedi alayhi salatu wasalam thot: "Ma amila adamiyun amala anja lahu min adhabillah min dhikrillah qala Allahu ta'ala wa la dhikrullahu akbar." Njeriu nuk mund të bëj punë më të dobishme se sa dhikri, përmendja Allahu Xhelleshanuhu, e cila e shpëton njeriu nga dënimi. Allahu Xhelleshanuhu po thot: "Wala dhikrullahu akbar." Ta përmendsh Allahun është adhurimi më i lartë. Ta përmendsh Allahun është adhurimi më i lartë. Vëllezër të nderuar, Allahu Xhelleshanuhu Xhelaluhu ka caktuar melajke që shëtisin dhe i kërkojnë ata njerëz cilët janë duke e përmend Allahun Xhelleshanuhu Xhelaluhu dhe i dëgjojnë nevojat e atyre njerëzve. Dhe ata njerëz, atë grup që e përmendin Allahun Xhelleshanuhu, e rrethojnë melaqet me krahët e tyre deri në qiellin e dynjas. Dhe me thonë, na që sante kemi ardhë këtu, që jemi duke përmend Allahun Xhelleshanuhu Xhelaluhu, neve na shoqërojnë melaike që Allahu Dhul Xhelali ka caktu, dhe këtë mezhlisin tonë, këtë grupin tonë, e mbulojnë ato me lajket me krahët e tyre deri në qiellin e dynjas. Dhe ndërkohë Allahu Xhelleshanuhu Xhelaluhu i pyet me lajket, edhe pse Allahu Xhelleshanuhu e din mas miri, mirë po i pyet me lajket, çfarë po thojnë robrit e mi, çfarë po thojnë? Allah, me lajket ju përgjigjen Allahu Dhul Xhelali, thojnë: "Të lavdërojnë ty, të falemderojnë ty, të madhërojnë ty, të lartësojnë ty, të përmendin ty, ja Allah." Allahu Xhelleshanuhu e Xhelaluhu ju thot: "Am kanë pa rabt e mi mua?" Me lajket i thojnë: "Nuk të kanë pa zat ty, po si kur të më kishin pa mua." Me lajket i thojnë Allahot: "Si kur rabret e tu të kishin pa ty, o Zot, të kishin më të falëndëru ty, të kishin më të madhëru ty, kishin më të përmend ty sa ma shumë." Pastaj i pyet Allahu Xhelleshanuhu Xhelaluhu me lajke, ju thot: "Çka po kërkojnë robët e mi, çka po kërkojnë robët e mi?" Me lajke të thojnë: "Po e kërkojnë xhenetin." "A është sunemi juve xheneti? A e kërkojnë ju xhenetin?" "Po e kërkojnë xhenetin, o Zot."
Allahu Xhella Shanuhu, a kanë parë optë me xhenetin. Me lajket, vallahi, i përgjigjen Allahit, vallahi nuk e kanë parë optë të xhenetin, o Zot. Po sikur ta kishim pa ata xhenetin, sikur ta kishim pa ne xhenetin, po i thojnë me lajket Allahut, sikur ta kishim pa ata xhenetin, o Zot. Vallahi, të kishim përmend ty, të kishim lut ty, kishim punu për xhenet, që me çdo kusht me fitu xhenetin. Pastaj vazhdan Allahu Xhelleshanuhu Zelzelaluhu bisedën me melajka dhe i pyet prej çkafit, po dëshirojnë robët e mi me imbrojtu ne. Melajkat i thojnë, o Zot, po dëshirojnë robët e tu me imbrojt pej zjarrit xhehenemit. Po dëshirojnë robët e tu me imbrojt prej zjarrit të xhehenemit. Allahu Zelzelal po i pyet melajkat, a kanë pa robët e mi zjarrin e xhehenemit? Melajkët po i përgjigjen Allahit, nuk e kanë pa. Po sikur ta kishin pa robët e mi zjarrin e xhehenemit? Melajkët po i thonë Allahut, vallahi, sikur ta kishin pa robët e tu zjarrin e xhehenemit, kishin më të përmend ty, kishin më të lut ty, kishin më punu punë të hajrit, që ti me imbrojt pe i zjarit të gjehnemit. Pastaj Allahu Xhelleshanu hu Xhelaluhu hu ju thot këtyre melajkeve, këti grupit të melajkeve që shetisin dhe kërkojnë njerëz si përfaqen e tokës që e përmendin Allahun, Allahu po ju thot këti grupit melajkeve, unë ju bëj dëshmitar juve se i kam fal atë grup cilët më përmendin mua. Me lajket i thojnë, o Zot, në qatë grup që pëtë përmendin ty, ka hini njëri, ka hini njëri në qatë grup, i cili a i njëri në programin e ti, tjetës ti, nuk e ka që ty më të përmend vazhdimisht, mirë po ka hi me qatë grup, ka hi qatë dit, ka hi me qatë grup, edhe a i ty pëtë përmend për momentin, mirë për nuk është prej atyre njerëzve që të përmendin shpesh. Allahu Xhelleshanuhu e Xhelaluhu për thot me lajkev, edhe aji cili ka hinë atë grup në mesin e robëve të mitë që më përmendin mua, edhe aji që ka hinë mesin e tyre, edhe nuk është prej përmendësiv që më përmendin shpesh, edhe aji s'ka me dalë prej ati grupit duar thot, edhe ata ka me shpërblyone, edhe ajë s'ka me dalë duar thot. Andaj vëllezër dhe motra muslimane, nëse sot dikush prej nesh e ka marrë një shok të vetin, e ka marrë një të afërm të vetin, e ka marrë një shoqe të vetin, edhe ajo nuk ka me dalë prej xhamis duar thot, edhe ajo nuk ka me dalë prej këti grupi që e përmendin Allahun Xhelleshanu hu e Xhelaluhu duar thot, vetë se duke e shpërbly Allahun Xhelleshanu hu e Xhelaluhu. Erdhin një njëri tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe i tha, o i dërguar i Allahut, obligimet e fesë janë bote shumëta për mua, më trego diçka që unë mujmë ju përmbajt, më trego diçka më të lehtë që unë mujmë ju përmbajt. Pejgamberi alayhi salatu wassalam tha, përmende Allahun Xhelleshanuhu Xhelaluhu, përmenda Allahun, kjo është e lehtë, mirë po kushti kësaj ke në fillim që e ceka me përmend shpesh. Po i thot Muhamedi a.s. këti njeriu, këti personi, në qovë se obligimet e fesë për ty jënë botë shumëta, ke arrit moshën që s'mun me i kryjnë ashta, me përkujdesje, atëherë përmenda Allahun Xhelleshanuhu Zelzelaluhu. Pejgamberi a.s. njëherë kaloi pran një grupi, edhe i pa disa njerëz që ishin bledh, su kur ne i sante këtu, edhe po i pyt Muhamedi a.s. tha, qka i një duke bojo këtu? Tha, jem duke e përmend Allahun Xhelleshanuhu Xhelaluhu. Pejgamberi a.s. tha, vallahi, une nuk foli prej vetës time, mirë po më ka ardhë Gjibrili alayhi salatu wassalam, me laqja ma e ndershme, me laqja ma e ndershme Allah,
edhe më kanë njoftue se Allahu dhul xhelal është duke u krenu me juve para me laqe. Është duke u lavdru me juve para kuj, para krijesav më të ndeshme se ne, para me laqeve. Me kanë po krenohet, me kanë po lavdruhet Allahu xhelleshanuhu me robrit e vetë cilët janë tuk edhe e përmendin Allahun xhelleshanuhu e xhelleshanuhu. Andaj, më banë e men mirë, çka do me thonë me përmend Allahin dhul xhelal. E para, dhikrullahi shifaul kulub. Të përmendrit e Allahu xhelleshanuhu është ilaç për zemrën, është ilaç për shpirtin, është ilaç, është shërim për trupin. Të përmendrit e Allahu xhelleshanuhu e xhelleshanuhu ka thonë një dietar, e hek ndryshkun prej zemrës, sepse ashtu qysh dryshket hekuri, ashtu dryshket zemra. Të përmendrit e Allahu xhelleshanuhu e xhelleshanuhu e pastran ata. Të përmendrit e Allahu xhelal e largon armikun ton, e largon shejtanin sa më larg. Të përmendrit e Allahu xhelleshanuhu të bën ty që ti me fitu knatësinë e Allahu xhelleshanuhu e xhelleshanuhu. Të përmendrit e Allahu mbjell në zemër knatësi dhe gëzim. Ftyrën dhe zemrën e ndriçon. Të përmendrit e Allahu xhelleshanuhu e xhelleshanuhu trupin e forcon. Kjo është prezente sot mesin ton me vet haxhin. 85 vite i ka, 86 vite, 90 vite. Haxhi, që shpo ka mundësi ti me i falë 33 rekate, namaz, 13 jacis, 20 taravis, 33, që shpo ka mundësi ti me i falë 33 rekate, namaz, shumë letë, thëtë, përgjigja ti shumë letë. Ato tre unë me pyjtë atje, pse ti nuk vjen me falë namazin e jacis, me i falë sunetet, salat e vitrin, edhe pse nuk vjen me i falë 20 rekate, taravit, 33, ahoc, 33 rekate, une nuk muj me i falë, i ri, 18 vite, 20 vite, 85 vite, 90 vite, në mesin tërë, ku qëndrën dalimi, ku është shkaku, sepse përmendja e Allahu xhelleshanuhu e xhelleshanuhu, haxhijes, gjyshit tonë këto, ja ka forcu trupin dhe zemrën, dërsa ai atje, pa përmend Allahun xhelleshanuhu xhelleshanuhu, zemra ti është likështu, trupi ti është likështu. Të përmendurit e Allahut është shpëtim nga zjarri i xhenemit. Ata cilët e përmendin Allahun, Allahu i mbron nga zjarri i xhenemit. Të përmendurit e Allahut është shkak që Allahu xhelleshanuhu xhelleshanuhu me zbrit mëshirën dhe rahmetin e ti. Ashtu që shpo e zbrit muajnë e Ramazanit. Të përmendurit e Allahut, ata cilët e përmendin Allahut, e nxe përmendja Allahut, e nxe gjuhën, e nxe gojen, nuk le vend më marë me thashethane me përgojime, sepse nuk ki ko je duke i përmendë Allahun xhelleshanuhu e xhelleshanuhu. Të përmendrit e Allahut është ibadeti më i lehtë. Unë i përmenda 10 mira, 10 urtësi, 10 mirësi që na sillin të përmendret e Allahut. Për shkak kohës, sepse edhe 100 mirësi janë që ata të cilët e përmendrin Allahun i kanë edhe shumë e shumë mirësi tjera. Dinë mirë vëllezër të nderuar se ata të cilët e përmendin Allahun atëherë kur janë mirë. Ata të cilët e kujtojnë Allahun dhul xhelal atëherë kur janë mirë, kur kanë pasuri, kur kanë qetësi, kur kanë shëndet. Allahu xhelleshanuhu ve xhelaluhu kom e i kujtu ata kur janë vështërsi. Mos e harroni këtë gjë. Ata të cilët e përmendin Allahun kur janë mirë, nuk kanë telashe, kanë pasuri, kanë shëndet, kanë qetësi familjare, Allahu xhelleshanuhu ve xhelaluhu kom e i përmend ata kur ata kanë vështërsi. Kom ju ndihmu atyre kur ata kanë vështërsi. Me lajkët, nëse dikush ka vështërsi dhe zënë të ndëruar, dhe kur është mirë e përmend Allahun, mirë po, kur vje vështërsia, përsëri i ngrit duart,
edhe e përmend Allahun xhelleshanuhu xhelaluhu. O Zot, sot më ka kapluë, sot më ke sprovu me filan të lashen. O Zot, letëso ma mua, sot më ka kaplu varfria, o Zot, pasuro mu, sot më ka kaplu smundja, o Zot, shëro mu. Me lajkët, kur ta dëgjojnë këtë zonë, thojnë, o Zot, po të lutë ty një zonë i cili është i njoftur për neve. Na e njohëm i këtë zonë, sepse këtë zonë ka thirë edhe kërë konë mirë. Përgjegju këti robi, sepse na për e njofëmi këtë robë. Dërsa, për atat njerës cilët nuk e përmendin Allahin kur janë mirë, kur janë rahat, nuk kanë të lashe. Mirë, po veç kur i ka planë ndër një vështërsi, veç kur i sprovën Allahu xhelaluhu, tek atëherë aty në ju bjenë dërmendë dhe ngrisin durë, o Zot ndimona, o Zot ndimom, shërëm, o Zot pasurëm, o Zot pa morë parasysh farë sprovë i sprovën Allahu. Edhe atëherë, veç atëherë e qojnë, ata veç atëherë i qojnë durët, i ngrisin durët, edhe e lusin Allahën Gjeleshanuhu, me lajket i thojnë Allahët dhe Gjelal, o Zot, për neve që këtë zonë, është i panjohur, është i panjohur, na nuk e njohëm i këtë zonë, sepse këtë rabi yti, kërë konë mirë, së të ka përmend ty. Andaj, na kur dojna me shku, dikon me kry një punë, edhe jem dzër, mini herë mendja na shkon qysh me gjithë një të njafshëm, me bani intervenim, edhe më na i kry punën. Atëherë bëno i njafshëm, vla i dashëm musliman, për me lajket e Allahu xhelaluhu xhelaluhu. Përmende Allahun, hynë mesin e atyre të bimëv që përmendin Allahun xhelaluhu xhelaluhu. Kur je mirë, kur je rahat, që kur kishë ndë një telashe, edhe t'ju drejtohesh Allahu xhelaluhu me të njoft, me ta njoft zërin me lajket, zanin tanë me ta njoft me lajket, ftyrën tanë, durët e tua që i ke këthy ka qili, me ti njoft me lajket. Aliu radiallahu anhu thët, të përmendurit e Allahut është drit, me përmend Allahun xhelaluhu xhelaluhu është drit, pa kujdesia e saj, është ersir, ata të cilët nuk e përmendin Allahun xhelaluhu xhelaluhu, nga pakujdesia, është ersir, për thët Aliu radiallahu anhu. Ndërsa ignoranca, padituria, humbje dhe devijim, ata të cilët nuk dinë me përmend Allahun, ata kanë humbë rrugën e drejtë, kanë devijue. Vëzën të nderuar musliman, njëherë Aliu radiallahu anhu, me gruan e ti, Fatimën radiallahu anha, qiken e Resulullahut sallallahu aleyhi wasallam, erdhen të Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, dhe i than, ja Resulullah, o pejgamberi Allahut, obligimet që na pikim gjatë ditës, obligimet që na pikim gjatë jetës, ja Resulullah, na kanë bën këto obligime, na kanë lovë, na kanë bën këto obligime që na e më lovë, po dojna në i shërptor, në i shërptor e muna shërbim, muna i letësu pak obligimet. Për nga mire a.s. tha, a dënim ju mësu une diçka që juve ju që lovë. Tha, po ja Resulullah, atëherë tha, para se me ra me fjetë, para se të bini në gjumë, thoni 33 herë, Subhanallah, lartësua Allahin dhe l'gjelal, thuj Subhanallah 33 herë, 33 herë, thuj Elhamdulillah, falem dëroje Allahun Gjeleshanuhu e Gjelaluhu 33 herë, thuj Elhamdulillah, falem dërimit ta kanë ty jo Allah, dhe 33 herë, madhëroje, lartësua Allahun xhelaluhu, thuj Allahu Akbar. Kjo do t'ja vlerëson të lashet gjatë jetës ju. Kjo do t'ju çlodh juve. Andaj të përmendurit e Allahut e çlodh trupin. Lusëm Allahun xhelaluhu e xhelaluhu që Allahu ja Rabbi na bën prej atyre të cilët e përmendin Allahun xhelaluhu e xhelaluhu shpesh dhe pa janë dhënë.
Ky është kushti i këtij ibadeti, mu përmend shpesh. Lusëm Allahun Gjeleshanuhu, Gjelegjelaluhu, që ne ta kujtojmë Allahun Gjeleshanuhu, atëherë kur je mirë, që Allahu Gjeleshanuhu, Gjelegjelaluhu, më na kujtu neve, më na u përgjigj neve, kur ne jemë në vështërsi. Lusëm Allahun Gjeleshanuhu, Gjelegjelaluhu, që Allahu, ja Rabbi, rinin tënë të udhëzonë. Lusëm Allahun Gjeleshanuhu, ata të cilët janë të smurë, Allahu Gjeleshanuhu, Gjelegjelaluhu, të shëranë. Lusëm Allahun Gjeleshanuhu e Gjelezelaluhu ata të cilët janë të udhëzuan rrugën e drejt. Allahu ja Rabbi, zemrat e tyre, imanin, besimin e tyre, Allahu ja Rabbi t'ja fërcan. Lusëm Allahun Gjeleshanuhu e Gjelezelaluhu për vëzrit dhe motra tona, cilët janë largë udhëzimit Allahu Gjeleshanuhu e Gjelezelaluhu, e që ne ndim dhimbje për ta, Allahu ja Rabbi l'alemin, t'ju udhëzan në mshiren dhe rahmetin e vetë, t'i fut ja Rabbi l'alemin. Lusëm Allahun Gjeleshanuhu e Gjelegjelaluhu që i badetet e ditës sëtme Allahu ja Rabbit na i këtë pranue veçan ti agjerimin e kësaj dite na ban me ugzue kur dalëm para Allahu Gjeleshanuhu e Gjelegjelaluhu dhe të na i hap një derë cilën pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka përgzu ajo dera agjerusve na hap derën rajam ja Rabbel Alamin wa akulu kauli hadha wa astagfirullaha li wa lakum wa alhamdulillahi Rabbel Alamin. O Muhammed, o i dërguar, në këtë fena ke udhëzuar, me ti feja është plotësuar, pejgamberje më i dalluar. O Muhammed, o i dërguar, në këtë fena ke وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا.